Në masa të shtuara sigurie dhe prani të konsiderueshme të forcave të policisë, Ivanka Trump dhe bashkëshorti i saj, Jared Kushner, kanë pritur në qytetin bregdetar të Vlorës. Qyteti është vënë në gatishmëri të plotë, ndërsa lëvizjet janë monitoruar rreptësisht për shkak të profilit të lartë të vizitorëve. Jared Kushner kanë pritur më herët, rreth orës 10 të paradites, ndërsa më pasi është bashkuar dhe Ivanka Trump. Çifti ka qëndruar në zonën elitare të ujit të ftohtë, në një prej hoteleve luksoze të zonës. Prania e Kushnerit ka ngjallur interes të madh publik dhe institucional, jo vetëm për shkak të rolit të tij politik dhe financiar, por edhe për projektet ambicioze që pritet të prezantohet. Vizita e çiftit Trump-Kushner lidhet drejt për drejt me investimet strategjike në sektorin e turizmit në Shqipëri, me fokus të veçantë bregdetin e Vlorës. Në qendër të diskutimeve janë projektet për zhvillimin e ishullit të Sazanit dhe zonës së Zvërnecit, dy prej zonave më të lakmuara për investime elitare turistike. Për këto projekte janë ftuar të angazhohen mbi 60 studio arkitekturore, vendase dhe ndërkombëtare, të cilat pritet të paraqisin koncepte zhvillimi me standarde të larta ndërkombëtare. Qëllimi është ndrimi i jugut të Shqipërisë në një destinacion të turizmit luksoz. Detajet e vizitës dhe të projekteve mbahen diskrete për arsye sigurie.